Panik në durës. 38 vjeqari hy në lokal me armë, qytetarë të alarmuar vjen në lëvizje. Një 38 vjeqar është arestuar nga e policis në durës, pas i ka hyrë me armë zjarin në lokal, duke shkaktuar panik të të pranishmit, që më pas kanë lejmëruar policin. Në cilsin e provës materiale, sekuestrojt një armë zjarin pistolet, Shërbimet e Komisariatit të Policis Durës në bashkëpunim me forcat Shqiponia pas telefonatës së marë në salën operative se në një ambient lokali ndodhe një person i armatosur, organizuan punën dhe me njëherë shkuan në adresën edhe nga qytetari. Shërbimet e policisë arestuar në flagrantës shtetasin me inicialet AS, 38 vjeqë, banues në durës, pasi pas kontrolit fizik të ushtruar, da e këti shtetasi, policia gjeti dhe sekuestroj në cilsin e provës materiale një armë zjarë pistolet e kolë, të cilën e mbante paleje. Materialet i kaluan prokurorisë së rrethit gjysor durës për vepërn penale, armë bajtje paleje për të cilën parashikohet të nimi dhe në 7 vite burgë.